ndërsa ne shohim edhe pamjet ku Flamur Noka ka mbërritur atje, do të ndjekim nëse mund të marrim diçka nga ambienti. Kalon në një, regjistrohet për të kaluar për numrin KZAZ-ja dhe KQZ-ja. Vetë, gjithë votat tjera do numërohen. Greqia vetë. I nderuar zoti Noka. Flamur Noka ka patur një ultimatum i cili sipas tij votat është një zvarritje të ndahen pra votat e Greqisë, është sekretari i përgjithshëm. Kandidati Shqipëria bëhet. Kush je ti? Lediana Mati jam. Ç'më do është më Po, a është një zvarritje kjo? Këtu janë zvarritje. Është një zvarritje. Këtu është bërë masakër. Se nuk kemi ngritur zërin deri dje, gjithë ne. Kush je ti më? Lediana Mati jam. Ja sa ushtar ka këtu? Besi. Po, Kristiana. E procesit numërimit. Një kandidat i koalicionit Nisma Shqipëria Bëhet, në fakt ka kërkuar sqarim nga zoti Noka, i cili prej disa minutash është duke urdhëruar komisionerët numëruesit në mënyrë që të veçojnë votat e Greqisë ashtu siç Partia Demokratike ka kërkuar.